Vushtria është qytet antik, por edhe modern. Në të kaluarën është quajtur Viciana, apo si shnjihet nga burimet latine Vicianum. Vushtria veçohet për monumentet e trashëgimisë kulturore, të cilat e identifikojnë këtë qytet. Kalaja është ndër monumentet më të vjetra të Vushtrisë, e cila ndodhet në qendër të qytetit. Përbëhet nga dy pjesë, kullës dykatëshe në lindje dhe mureve rrethuese në perëndim. E rindërtuar disa herë, ajo ka arritur të mbijetoj deri më sot. Për rëndësinë dhe vlerën që ka ky monument, flet historiani Izet Miftari. Edhe për objektin të cilën gjendemi, që njëhet si kalaja e vjetër e qytetit, ka hipoteza dhe teza ndryshme të kohës ndërtimit. Mirë po, bazuar në hulumtimet që janë bënë vitin 1977, nga një grup arkeologësh nga Tirana me në krye arkeologën e parë shqiptare Aleksandra Mano, kanë arë në një përfundim se si ura gurit, ashtu edhe kalaja në Vushtri janë të periudës romake. Prandaj, ne si historiani dim që periuda romake është pak a shumë e kohës antike. Duhet të theksuar edhe një fakt se dikun gjysmën e dytë shekullit 19, kalaja ka pasur kulmin, që dhe me dhënë ka qenë e mbuluar. Mirë po, dikun vitin 1920-22, administrata pushtu se serbe në atë ku, e shetë me ankand kulmin e kalas, një serbi që për momente nuk më kujtuat emri ti, dhe kalaja sot dhe asaj dite kam betur në qilën e hapër. Në ditët të sotme, kjo kalase bashkë me hapsirën rrëthuese, shfrytëzohet për aktivitetet të ndryshme, kështu thot Egzon Hazemi, ciceronën e kala. Ajo thot se numri vizitorve asnjëherë nuk mungon, që ufshin ata të huaj apo vendor. Kalaja e vjetër e Vushtrisë, krohas shumë funksioneve që i ka pas në të kaluarën, edhe sot po funksionon në mënyrë shumë të mirë, edhe pse në një formë tjetër. Përveç që është monument në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, edhe ka statut arkeologjik Kalaja, edhe është e hapur për vizitorët prej nga do, Kalajën e shfrytëzojmë edhe në mënyra të tjera. Një monument tjetër të rëndësishëm përmendim edhe shtëpin e Mamut Pash Gjinollit. Ky ndërtim është bërë me qëllim të dominimit të pamjes mbi qytetin. Shtëpia kryesisht ishte ndërtuar në stilin barok, por ka edhe elemente të tipit të shtëpive orientale. Në pjesën më të lartë të kësaj shtëpie, gjendet ora në formë harku, e cila ka funksionuar në favor të popullatës të cilet janë orientuar në kohë. Shtëpia është ndërtuar në perëndim të përthames së qytetit të Vushtrisë. Ky monument i trashëgimisë kulturore, sipas konsulit serb në Prishtinë, fund shekullit 19, fillim shekullit 20, është ndërtuar dikon në gjysmën e dytë shekullit 19 dhe përmendet si seli e kajmëkamit apo qeveritarit të Kazas së Vushtrisë. Për arsye se Kazaja ka qenë njësi administrative periudës osmane më vogël se Sanxhaku. Edhe në atë ku, të shekullit 19, Vushtria ka qenë pjesë e Sanxhaku të Prishtinës. Ky monument është pjesë e listës e trashëgimisë përkohshme të Ministrisë së Kulturës, Vendimit dhe Sporteve. Pas pushtimit serb të Kosovës në 1912, ka pasur destinime ndryshme, një ku ka qenë edhe spital, apo ambulanta e vjetër në jetë në popull. Në vitet 70, kur është ndërtuar spitali i ri, është larguar stafi mjekësor dhe teknik, janë vendosur në objektin e ri, edhe kë objekt kam betur, si me thanë, i pashfrytëzuar. Dikun vitin 2012 ka filluar e restaurimi dhe konservimi saj, me mbështetjen e komunës të Vushtrisë dhe më kërësës, dhe është me vendim të kuvendit komunal, është e destinuar që në këtë objekt të vendoset muzeu etnologjik dhe historik i komunës të Vushtrisë. Një monument tjetër i rëndësishëm për Vushtrinë është edhe ura e vjetër e gurit. Ajo gjendet në pjesën veri perëndimore të hyrjes së qytetit. Është një monument për mes cilës ne mund të vërtetojmë nivelin e civilizimit, nivelin e kulturës që ka pasur ai lokalitet apo i vend. Për arsye se për të ndërtuar një urë të tillë, u dashur të kemi edhe mishtër, të kemi edhe punëtorë të vyshëm. Prandaj në bazë të këtyre objekteve,
ne mund ta përcaktojmë nivelin, për shembull, e zhvillimit arkitektonik, nivelin e matematikës, sa kemi një matje të saktë. Ura është e gjatë tash, mbi 160 metra, nuk është 135 metra, është e gjërë rrëth 5 metra, dhe ka lidhur në të kaluarën rrugën nga Selaniku në Shkup, nga Shkupi në Vision, pastaj ka vazhduar për në municipium DD dhe ka kaluar në Perëndim. Ura ka 11 harqe. Prandaj teoria se ura me 9 harqe ka rënë, dhe se teoria që këtë ka ndërtuar vëllezërit Vojnović ka rënë, për arsye se kjo urë, të cilën ne po e shohim, është ndërtuar në për 4 faza, varësisht se si ka devijuar lumi Silnica për në Perëndim. Për arsye se është një ndër objektet e rralla në Evropë, ndoshta edhe në botë, që është një urë pa lum në te. Ura ka mbetur në të thatë. Kur e them në 4 faza, ne e shohim edhe në bazë të harqeve. Për arsye se këtu 5 harqet e pjesës lindore janë krejt ndryshe. Janë, unë personalisht e ndaj mendimin se janë të periudës e përshikujve 2-3. Varësisht se si ka devijuar lumi më në Perëndim, janë shtuar aneks harqe të reja, edhe sot ka 11. Mirë po unë mendoj në bazë të një harte që posedoj viteve fillim shekullit 20, ura ka pasur 12 harqe. Këto dhe monumente tjera janë më rëndësi për vushtrinë dhe qytetarët e saj, të cilët dëshmojnë për të kaluarën dhe civilizimin e hershëm të vushtrisë.